sërish. Çfarë ndodhi atëherë në seancën ku u dha kjo masë sigurisë? Gjukata e Kurbinit në përmjet gjyqtarit Aurel Arapi, komunikoi masën e sigurisë arrest me burg, jeton Lamit, 28 vjeçar, agent pranë forcës së posaçme operacionale, ndaj të cilit rëndojnë dyshime për shpërdorim detyre. Sipas asaj çfarë ndodhi në seancë gjyqësore, prokuroria pretendon se jeton Lami në kundërshtim të ligjit dhe detyrës që ushtronte si agent i forcës së posaçme operacionale dhe kishte si detyrë të raportonte çdo lëvizje të personave të kërkuar, në fakt nuk e ka përmbushur detyrën, por në shkelje të saj ka transportuar të shumë kërkuarin Ervis Martinaj. Arrestimi i tij erdhi në kuadër të hetimeve nga prokuroria e Kurbinit, e cila ka regjistruar një procedim penal për rrëmbim dhe zhdukje të Ervis Martinajt, i cili ishte në kërkim ndërkombëtar nga SPAK për urdhërim të një atentati ndaj njërit prej njerëzve që ai mendohet se ka përplasje të forta konkretisht i ndrit Dokles. Ky hetim u qel pas denoncimit të bërë nga xhaxha i tij dhe më pas edhe deklarimeve të bëra nga familjarët, të cilët pretendonin se kishin humbur kontaktet me Ervis Martinajn. Jeton Lami në seancë gjyqësore ka refuzuar të jap shpjegime, ai ka thënë se do të flasë në një moment të dytë, ndërkohë që avokatët kanë pretenduar se masa e sigurisë arrest me burg për të nuk është e përshtatshme. Gentian Rumano, i cili mbrojti të drejtat e tij në këtë proces, deklaroi se prokuroria nuk solli prova të qëndrueshme. Ndërkohë nga ana tjetër, përfaqësuesit e organit të akuzës së Kurbinit pretendojnë se kanë një kamera sigurie ku shfaqet jeton Lami Ervis Martinaj dhe një vajzë 4 ditë përpara se i shumë kërkuarit të humbiste kontaktet me familjen. Kjo kamera sigurie i përket një hoteli të njohur në Durrës, ku Ervis Martinaj ka qëndruar disa orë. Më pas prokuroria thosë se ka dhe disa pamje të tjera të shumë kërkuarit që shfaqet në Tiranë, por që nga data 9 gusht, ora 17:30, ai nuk ka asnjë kontakt me familjen dhe prokuroria është duke hetuar për një rrëmbim të mundshëm, por nuk përjashtohet as pista për një skenim të ngjarjes nga vetë ana e të shumë kërkuarit. Klodi, si po vijojnë hetimet për sa i përket denoncimeve që kanë bëritur për zhdukje në Ervis Martinajt, kryesisht nga familjarët të tij? Prokuroria e Kurbinit u humbi në lëvizje në bazën një gazetimi që bëri në datën 10 gusht gjatë Ervis Martinajt, Faik Martinaj, i cili pretendon